Greva e urisë në aftotarve të Balçit ka hyrë në ditën e dytë. Qindra kolekt të grevistëve qëndrojnë jashtë mjediseve ku po zhvillohet greva në mbështetje të tyre. Në ditën e dytë të grevës së urisë në aftotarët e Balçit janë të vendosur që të shkojnë çështjes së tyre deri në fund. Të gjithë grevistët janë me probleme shëndetësore, të cilat kanë nisur të shfaqen që tani, ndërkohë që greva pritet të zgjas, duke qenë se asnjë nga autoritetet përgjegjëse nuk ka reaguar deri tani. Pothuajse të gjithë aftotarët vuajnë nga sëmundje profesionale, ndaj greva e urisë është e rrezikshme për ta. Aleksander Mejdani u detyrua të ndërprisë grevën e parë, pasi u dërgua në spital, por ka hyrë sërish, pa menduar për shëndetin e tij. Lash herën e parë që i kam më morën shokun, nuk mbaj mend asnjë. Siç më thon shoku, ke vajtur me një tension 24 me 110, mbaj mend asnjë. Dhe prapë do la jetën këtu. Problemi edhe tash që po flasim bash ja bën zemra. Na hallet nuk kem ja. Kam dy ditë kam sot, ditë e dytë s'po i marr dot fëmijë çati them fëmijëve. Pagat e papaguara i kanë çuar drejt rënimit, ndërsa kontributet e sigurimeve shoqërore të pashlyera i kanë privuar nga mbështetje sociale. Madje disa naftotar kanë humbur edhe pensionin e pleqërisë. Ne automatikisht sipas ligjit dhe kodit punës ne duhet kalojmë në një përkrahje sociale. Gjë që të cilën nuk është bërë. Në momentin që ne vinim te sigurimet shoqërore, pra si instancave shtetërore, ne figurojmë aktualisht, figurojmë përsëri aktiv në punë. Unë e humba pensionin për 3 muaj që s'kam mbyllur sigurimet ata. Jam 63 vjeç. Edhe për 80 ditë mua më dogjin ata. Greva e urisë nisi si përshkallëzim i protestave disa mujore të punonjësve të uzinës së naftës në Ballsh. Ata kanë 9 muaj pa punë, ndërsa nuk u janë paguar më shumë se 2 vite punë gjatë viteve 2013-2015.